kryeministër se aja gjykata kushtetuta, vetin? E kish harru pak një dritare qelë, e kish rëk era pak pacullin, aty kështu... I ka përcen. Qeveria ime dhe une personalisht si kryeministër i Republikës së Kosovës kam potencuar dhe propotencoj se kohëve të fundit ka presidenca po merë shumë ftoft bele potuta se pelan derën qelë edhe jahioga e flyet mërdhinjet bohet ka qanë. Pasha, zotë e më kryeministër, që si rini gati ngrinjet? Hajde, kryeministër, quvish pak në kom? Po, po, në... Shplo pak barkin, lutem? Po, mor jam i hapur, jam transparent, për të gjithë. Shplo, shplo barkin, shplo barkin. Hajde, kryeministër, bak, s'ka problem, urnoni. Që është? Kryeministër, potencu e thell, thell. Ma thell, ma thell, ma thell, ma thell. Ma e vishpak, e, ta shte kështu, e ka një problem, e ka një ngërës politik, i cili shkaktohet zakonisht nga opozita, urno. O, ta në shaj, frimë të marohme. Shua, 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 njëro, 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 ullë, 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 a po më vesh? Kryeministër, nuk i problem, e ki një fa ngërës i politik, që shkaktohet zakonisht nga opozita, mirë po ka bagdhimbje, po kalon me kalimin e kosë, dalin këtu të fa gjanë, s'ka problem, nuk ka problem. Kryeministër, kështu. A po ki problem me dollë jashtë? Jo, mërë... Nuk kam problem me dollë jashtë, se kam pasaport diplomatike, që fa problemi ka? Po, jene, unë menova kështu në... A, ja, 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 ja. Po ti qesë dë hopë, ashtë du? Dë të fare? Drumëllakë, drumëllakë, po. Doktor, a pjashkullë dhe dëqira, a pjashkullë? Jo, pjashkullë më një agregatë, Allah i në zonë i mësë njëtë. E mërë që to, nuk i problem. Sa duhet, doktor? Që mërë djallin, që mërë djallin. Si që, kryeministër, atin që këtu 25 kokra ti ka qitë drejt kë doktori, une po t'je ki pak, nishka kështu që 25 euro komplet. Po, mërë. Nështë e ki, po? Po, do t'mi pas. I që zoti, i që Bruxelles, i që bashkimi Europian. Djallin mirë, nuk pas në kësa i radhe t'ima. O. Por ti qës për memlin. Mhm. E, me s'mi pru me imri, s'ka... Kja u bjen Bedri Homza me rritje! Po, a, a, a... Do, ku hajde tjetëri, ku shumere? Pes pak ojtë se më i rrijem. Urna, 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 ullu, ullu, ullu. Kusha një lëna, ja, si shpjeza. Jo, fërt, jo, qka ki, ku pët dhem? O, valoj, kusha kur qërse. Jo, a? Jo, tyve. E, na, qunë kom, kur se në mas pari, duhet me të kontrolu të, jam, dhe? Po, bespak. Ja, kush që me vete, s'ka vëne, thot, jam. O, qyqe, jo, kështu me vete, po, më të kontrolu, unë gjë, ka dalë. Ti thot që pëtë dhem, kryt pëtë dhem, a? Kryt, kush, trupi, në të në onë të kërqyrës jam. Po, shplua borkin pak, shplua. E pëse borkin o kush. A, va, të këtër... Ska, kjo këtu? Va, loj, kush pëtë kalzaj drejt. Dja jam rej me një 30 vet. A, jam rej, ha? O, kush jam rej, pasës e kam. Përshijet, përshijet, mirë, e, përshijet. Jam rëzdu të i. Baba, përshijet, përshijet. Kush? Nuk jam orë. Shka, borë këtë të cke? Nuk jam orë, do kush me bëhaj gore me zbani, po kam tjetër dërë. Orna, orna. Kusha pitu të shti gripit dhe rrava, që vi thunë? Po, shfa gripit nuk dhe bjen ti!